Jemi rikthyer, jam me Lorenz Gordani në studio në vazhdim, është ekspert i energjisë dhe do të mundohem të zbërthej sadopak ose të parashikojmë çfarë na pret në sa i përket energjisë dhe normalisht çfarë duhet bëjë qeveria. Përveç kësaj paketës 28 miliard lek financim për mbrojtjen e çmimit të energjisë për konsumatorët familjar dhe biznesin e vogël që e ka bërë që nga momenti i parë kur u e paraqiti, po themi e bëri prezente krizën energjetike. Sa kohë do të mbajë kjo paketë? Me mënyrën se si po lëviz tregu i energjisë. Atëre, po themi pikërisht ato që janë projeksionet që janë bërë publike në takimet e radhës të javës kaluar me prezencën e kryeministrit, kemi pasur dy shifra, pra aktualisht që pritet, siç e tham prilli, të kushtojë ndoshta rreth 320 milionë euro, të cilat duhet shkojnë për import edhe për subvencion, pra. Dhe pjesa tjetër po aq që është bërë nga kryeministri rreth 700 milionë euro që do të jetë e tër ajo që neve do jemi të detyruar të subvencionojmë. Unë them që kjo interpretohet në sensin që përveç kësaj është edhe pjesa 300 milionë euro që gjithsesi merret pikërisht nga konsumatorët për energjinë që ato marrin. Pra rreth 1 miliard euro është parashikimi, po themi ndoshta edhe pozitiv, është ajo që do të na kushtojë vitin e ardhshëm gjatë viti energjia elektrike, sigurimi i saj. Që do thotë, a duhet kishte një strategji më të plot për mënyrën se si qeveria do ta përballojë krizën energjetike globale, po themi, të paktën për të mbuluar nevojat edhe për ta bërë Shqipërinë një lloj forme të jo krejtësisht të varur nga tregu ndërkombëtar i energjisë elektrike, i cili mund t'i çojë çmimet për shkak të lëvizjeve dhe të luatjeve në nivele të papërballueshme të Shqipërisë. Nëse duhet kishte një strategji të tillë, çfarë duhet përmbante kjo strategji? Pak a shumë, cilat do të ishin opsionet që ta bënin Shqipërinë jo krejtësisht të varur nga këto çmime, jo krejtësisht të varur nga ky treg? Pa diskutim, në momentin që ne kemi pikërisht një segment ekonomisë, siç është energjia, e cila do na kushtojë me siguri mbi 1 miliard euro, do të thotë që pikërisht aty duhet ishte prioriteti kryesor. Madje në ditët në këto ditë pikërisht ka qenë vëmendja veçanërisht ke karburantet, po pikërisht vëmendja duhet fokusohet ke energjia elektrike sepse është baza kryesore për çfarë do lloj aktiviteti ekonomik. Edhe po aq me gjithë efektet pasaj që ka për familjet edhe çfarë do lloj aspekti që funksionon që vjet në veprimtari. Në këtë kuadër sigurisht pra do duhet edhe të themi të kemi një qasje jo të zgjidhjeve her pas here në vazhdimsi. Për shembull në tetor pikërisht ne patëm një paketë 200 milionë euro janë vënë garanci sovrane. Ato tashmë janë përkthyer në kredi nga kompania publike dhe madje është kthyer në një bar shtesë për kompaninë publike në sensin që këto kredi do duhet të shlyhen dhe shlyerja e tyre do duhet të shpërndahet në faturat e energjisë që do vinë në vazhdimsi. Që do thotë pra, ne shumë shpejt do të na rritet fatura e energjisë elektrike. Pikërisht pra nuk kemi si t'i shmangemi. Në një moment caktuar pa diskutim ne do e paguajmë pikërisht këto garanci dhe në fakt edhe duhet të thënë që kjo pikë e paketës nuk është akoma e qartë në sensin ky subvencion si do të vi. Pra, do të ishte një mas shumë e mirë për të ndërmarrë nëse ne do të kishim një parashikim direkt nga buxheti. Pra, jo një garanci sovrane, por do të bënte një diferencë të madhe nëse kjo do të ishte parashikuar si fond buxhetor, i cili do të thoshte pra që nuk do rëndonte gjendjen në vazhdimsi më të kompanive. Nga ana tjetër mbetet përsëri që ka nevojë për interpretim pra se si do të mekanizmi me cilin do të ofrohet ky suport, i cili në fakt duhet shikojmë nëse është përsëri për do shkojë për blerjen e energjisë nga kompanitë publike apo do shkojë të mbështesë çdo konsumator. Dhe kjo përbën një ndihmë të jashtëzakonshme sepse pikërisht pra do thotë që në momentin që ne kemi mbështetje direkte për konsumatorët, kemi spostim të financimeve nga kompanitë publike te konsumatori, ne i bëjmë më përgjegjës konsumatorët. Dhe ndoshta dhe me siguri nga ajo që un kam kuptuar nga zbërthimi që ka bërë kryeministri masave, ne do të shikojmë gjithsesi që do kemi ndoshta dhe atë që shifra që realisht ka kushtuar energjia. Dhe kjo është përsëri e dobishme prapë në mënyrë për të rritur transparencën, për të rritur ndërgjegjësimin dhe si thua, pastaj është një hap ose është mundësia më e mirë ose kushti më i mirë për të mundësuar masa alternative se si mund të ndryshojnë qasjen që kanë konsumatorët ndaj këtij çmimi të rritur. Por në momentin që nëse ne vazhdojmë të hedhim përsëri të gjitha aparat tek kompanitë publike, do të thotë që nuk kemi zgjidhur asgjë sepse nuk është zgjidhja e tillë. Madje është ndaluar, po themi pikërisht me atë që është qasja e sektorit. Nuk mund të ngarkohen kompanitë publike me detyrime të mbajë çmimin nën kosto dhe kjo pastaj ti faturohet më vonë konsumatorëve duke qenë se ato detyrime do të përkthehen një ditë në faturën e energjisë elektrike. Absolutisht. Shikoj, duke mbetur tek transparencë,
transparencë, a do doje të kishte një transparencë të her pashershme të situatës energjetike në vend, sa prodhojmë, sa përqindje nevojave të konsumit të brëndshëm të shqiptarve sot mbulohen me prodhimin e hidrocentraleve dhe sa blejmë ne sot në treg. Dhe a ka një pikë pyetje gjithmonë për këto nivele, her pas here? Pa diskutim, unë mund t'ju them që fatura energjisë duhet është detyrim ligjor, po themi normalisht nëse ne do t'i përmbahemi përcaktimet bashkimit evropian, që të gjithë kostot të jenë të përcaktuar me zëra specifik, pra të jenë të reflektuar në faturë. Në kur na vjen fatura, dhe kjo duhet jetë analitike. Pa tjetër, analitike, dhe kjo duhet vi edhe për të pasur një sy, po themi, në mënyrë të veçantë, kjo energji që është blerë duke përdorur nga burime fosile apo nga energjitë e gjelbërta. Pra, për të thënë në mënyrë të plotë. Dhe në rastin specifik marrim një faturë italiane. Po ta shikojmë në këtë moment, do të ketë mbi 21 zëra, të cilat përcaktojnë se ku janë kostot specifike, pra që përbëjnë atë që është kostoja finale e përgjithshme. Dhe pikërisht pra, madje në rastin italian neve kemi zëra që vinë, po themi, prej 40 viteve, lidhur me ato që zmaltimi skorjeve nukleare. Italia ka qenë dikur në një program të tillë, ka dalë dhe vazhdon akoma konsumatori italian, se cili në mënyrë individual, të paguaj pikërisht sepse ato janë një bar akoma dhe asgjë nuk zhduket nga sektori energjisë. Kjo është një ndër aspektet. Kështu që pikërisht vetëm dhe madje ju keni shumë të drejtë dhe ndër masat për shembull që mund të merren dhe që kanë dhënë efekte, kanë bënë edhe me monitorimin. Mjafton që sikur ne të kishim një sistem, unë e gjej shpeshe nga konsumatorët që ankohen që kanë atë që është paneli i matësave, i cili është mbuluar dhe nuk mund ta kontrollojnë. Pra është një absurditet. Ai hapet vetëm kur është punonjësi. Pra si thua, konsumatori është gjithmonë në dilemë, nuk e din se si po shkon me konsumin. Ndërsa mund t'ju them edhe nga rasti eksperjenca ime personale që në rastin italian për shembull konsumatori ka mundësinë që të japi çdo muaj atë që është konsumi vetë i energjisë. Të shkoj ta kontrolloj dhe t'i biri numrit që është papagesë dhe ta japi. Pra, po të them për të pasur një raport direkt. Madje në vendet të tjera për shembull ka mundësi të ketë edhe një program softuerik, pra të futet brenda një platforme dhe të përcaktoj të gjitha ato që janë konsumet e veta që ka në sepse ka pajisje në çdo familje. Kështu që në bazë fuqisë që kanë ato të japin në mënyrë automatike sa është konsumi. Diçka që përdoret. Kush ka harxhuar më shumë? Pra, brenda një softueri secili e din në mënyrë individuale se ku e ka konsumin. Në mënyrë për të shkuar, për të kursyer, pra, në këtë funksion, sepse një ndër, pikërisht pra, dhe nuk kemi pasur akoma një shpjegim në këtë drejtim, një ndër premtimet që është bërë ose deklarimet është pikërisht masat e eficiencës që do ndërmerren. Dhe duhet të kishin dalë normalisht brenda kësaj jave. Por masat nuk janë masa, për shembull, që vendoset që do bëhet diçka dhe nuk do, të gjithë masat, pra edhe monitorimi më i thjeshti dhe që jep rezultate, deri 10% nëse duam, temi të sakt, duhet që pikërisht kërkojnë investime. Investime që, po të ndjekim edhe logikën e pyetjes suaj, që në tetor që ne kemi filluar, jemi futur në këto optikën e emergjensës së furnizimit me energji, do duhet të ishin ndërmarrë, sepse nuk mund të jenë vetëm që do të kursejmë ose do të merren masa, por duhet pra që ato të kohën, duan kohën e tyre që të implementohen. Shiko, ka dhe një problematik tjetër. Pambarësisht se çmimi po rritet, mund të rritet akoma më shumë, e kam fjalën e energjisë në bursë. Mund të vijë një moment, ndoshta edhe për shkak të luftës ose situata do të vazhdojë të qëndroj po njësoj e tensionuar në Ukrainë, do të përkeqësohet në rastin më të keq që të mos kemi më energji elektrike në treg. Domethënë pambarësisht se ne mund të kemi paratë për ta bler, mund të mos kemi mundësi ta sigurojmë sepse nuk do të ketë për të gjithë, sigurisht që nuk do të ketë për ne, duke qenë se jemi një shtet i vogël. Këtë situatë si e zgjidh qeveria dhe a mendoni që qeveria mund ta ketë para menduar këtë situatë, të ketë gjetur një strategji që ende nuk e ka bërë publike, disa përmjësime kanë të drejtim. Për shembull, një nga zgjidhjet më të shpejta është që po punohet me ndërtimin e impianti lundrues, kontrata është nënshkruar, pritet brenda pak javësh ndoshta të kemi diçka të tillë. Edhe këtu mbetet një dilemë sepse do të impianti që prodhon energji elektrike, që do të jetë në portin e Vlorës dhe ka dhe mënyrën për të lidhur me rrjetin e ka të gatshëm, pikërisht të termocentralit i cili nuk përdoret. Dhe që edhe këtu dilema është se në fakt ai do furnizohet me resurse hidrokarbure, cilat janë gjithmonë me kosto më të lartë në momentet aktuale. Një aspekt tjetër që natyrisht ka një periudhë të gjatë dhe gjitha në fakt janë zgjidhje të vështira dhe për vende si Gjermania për shembull. Gjermania është duke parë për të bërë një ndryshim të furnizuesve për gazin natyror dhe aktualisht nuk kanë një port të gazit të lëngshëm. Dhe në fakt Shqipëria ka disa vite, ka rreth 1 vit ose pak më shumë që po punon dhe ndoshta kjo do jetë një zgjidhje afatmesme dhe kjo nuk mund
e menjëhershme, por të paktën po punohet në këtë drejtim. Mbetet që sigurisht pra me un them që në çfarë do lloj skenari që shkoj lufta e Ukrainës, edhe sikur ne të kemi një mrekulli, pra të kemi një zgjidhje të menjëhershme, mbetet fakti që gjithë Evropa dhe shumë gjëra akoma është në një emergjencë. Tregjet tashmë kanë ndryshuar dhe nuk do të ndryshonin të kthehen në normalitet për 24 orë. Gjatë për të stabilizuar dhe për një aspekt teknik shumë të thjeshtë i shpjegueshëm. Fakti është që në ky është momenti që fillohet me atë që është magazinimi i rezervave, sigurisht për gazin natyror, për Bashkimin Evropian, që janë të pafundme, pra që duhet mbushen përsëri tankerat të cilat janë zbrazur. Dhe ne nuk kemi, por dhe duke qenë se situata jemi të varur nga tregu i huaj, nga bursat e energjisë dhe se si afektohemi. Dhe pikërisht pra për faktin që bursat do duan kohë që stabilizohen, sepse kërkesa është jashtëzakonisht e lartë dhe nevoja për siguri energjetike përbën akoma, krijon më shumë panik akoma, dhe cila do doj një kohë të gjatë pikërisht që të gjithë operatorët të mund të marrin rezervat për të siguruar për vitin 2023. Pra, në një farë mënyre, ne ky është momenti që ne situash të mendojmë për vitin e ardhshëm, sepse për momentin aktual mund të ketë vetëm zgjidhje të cilat janë të rrezikshme ose janë me një kosto. Shqeveria po mendon për vitin e ardhshëm, o të paktën nga deklarimet publike? Të paktën nga këto deklarime unë shoh gjithmonë zgjidhje afatshkurtra. Deri tani nuk kam gjetur për shembull lidhur me eficiencën ose me kursimin, nuk kam gjetur akoma tokfjalshin shërbime energjetike. Pra kam gjetur vetëm kursime, por cilat nuk bëhen. Pra thash duhet investime, duhen masa konkrete dhe gjithmonë duhet jenë në optikën e shërbimeve energjetike, pra të eficiencës energjetike, duke ose menaxhimit të energjisë. Nga ana tjetër sigurisht opsione ka, për shembull një opsion unë edhe sapo e kam kontrolluar në mënyrë direkte, pikërisht për të bërë kontrata afatgjata për blerjen e energjisë. Pra ne nuk mund të shkojmë gjithmonë duke ndjekur atë që është bursa. U rit bursa apo ul? Po si mund ta zgjidhim? Po pikërisht pra, dhe të blejmë për një periudhë 10 vjeçare të para blejmë? Jo, 10 vjeçare është pak si tepër, por do ju jap shifrat që sapo i kam kontrolluar, kështu që janë të sakta në bursën Hudex, kush dëshiron ti kontrolloj që tregton ato që janë kontratat future për atë së ardhmes, nëse ne duam të blejmë për gjithë vitin, nëse duam ta blejmë për prillin madje është me rreth 300 euro për megavator. Nëse duam për ta blerë për gjithë vitin është diçka më pak se 300 euro, por ke 290 ca euro për megavator. Për vitin e ardhshëm është 170 euro, nëse bëjmë blerjen për gjithë vitin e ardhshëm, 170 euro, ajo që është baza dhe rreth 210 ndoshta apo jo më shumë euro megavatori për atë që është piku. Pra, këto janë shifrat pra, që sigurisht është një bar, është një rrezik, por edhe këtu jemi përsëri këndrimi qasjes. Neve duhet kemi, neve jemi dhe një vend prodhues. Pra nuk duhet ishim kaq të prekur, sepse keshi do duhet kishte synuar të ishte aktor në bursa, të kishte shitur energjinë. Ndërsa OSHE-ja të kishte bër kontratat afatgjata, duke i dhënë liri pikërisht. Keshi shqiptar aktor në bursa, që të shiste energjinë, her pas herë kemi shitur. Arsyet janë të shumta. Jo, nuk kemi shitur asnjëherë. Ne shesim dhe blejmë nëpërmjet tregtarëve, që kemi të qartë. Kështu që gjithmonë edhe në rastin më të mirë ne blejmë me një ndërmjetës, në mos disa ndërmjetës, por në çdo rast pra nuk blejmë direkte transakcione. Arsyeja më thelbësore është fakti, përveç vendimarrjes politike, lidhet me gjendjen, situatën e borxheve që kanë kompanitë, të cilat nuk i lejojnë atyre të kenë likuiditetet, se madje edhe kjo duhet theksuar. Blerjet nuk bëhen me para në dorë, vetëm duhen vendosur garancitë financiare. Pra nuk duhen as parat, por sigurisht duhet gjendja shëndosh, bilancet e pastra të kompanive, të cilat duhet të listohen në këto bursa dhe duhet të jenë para sa herë të dëshirojnë të blejnë dhe të shesin duke pasur dhe garancitë financiare. Për vitin tjetër. Ne nuk bëjmë diçka të tillë dhe do të thotë që financiarisht kompanitë tona nuk janë të shëndetshme. Kjo pa diskutim, ato janë në një gjendje të borxheve të trashëguar për një kohë të gjatë, e cila a mund ta zgjidh një qeveri një situatë të tillë të akumuluar të borxheve të kompanive të tjera publike? Së pari një herë kjo do duhet zgjidhet me patjetër. Ne jemi duke ndërtuar platformën e bursës së energjisë tani më, është në shkruar kontrata shumë shpejt kompanitë. Ishte edhe një nga premtimet e kryeministrit për mandatin e radhës. Bursa e energjisë ishte pa diskutim, sigurisht është diçka që shtyr në kohë për një kohë të gjatë. Dhe siç e thash, për shembull, po ta lidhim vetëm me këtë, ne duhet kishim qenë jemi vendi vetëm së pari që nuk kemi një bursë energjie dhe nuk blejmë në bursën e energjisë, ndërkohë që duhet ishim të parët në Evropë që duhet ta kishim bërë aktor të bursave të energjisë, sepse pikërisht forma e prodhimit të energjisë që ne kemi na lejon që të kemi një avantazh konkurues, sepse nuk jemi të detyruar të bëjmë kontrata afatgjata, por mund të hyjmë pikërisht në momentin
momentin që ne kemi që çmim energjis harim pikun e saj. Ka justifikim qeveria që nuk e ka bërë dot këtë gjë apo duhet realisht mbaj përgjegjësi? Për këto mos realizime premtimesh o objektivash që janë të domosdoshme. Pikërisht për një ditë vështirë si kjo. Diçka e tillë po them që është ka qenë diçka për sa i përket politik bërje, së pari është diçka teknike. Unë besoj që kjo e bën pak të vështirë edhe për ta kuptuar dhe për ta rokur, për ta bërë të tyre nga politikanët. Nga ana tjetër janë pikërisht ata që janë si thua aktorët kompanitë publike të cilët kanë hezituar. Duhet kuptuar dhe diçka për të qenë transparent në mënyrë të plotë që energjia elektrike është nënkuptuar si diçka që lidhet me politikat sociale, që duhet të jetë gjithmonë një ndërsubvencionuar, pra duhet të jetë gjithmonë në kosto. Ndërkohë që pikërisht sektori jo e ka potencialin që të siguroj të ardhura për të ofruar energji brënda vetës e ti, për të siguruar energji me kostot të lirë ose edhe falas për ata që janë realisht konsumatorët në nevoj. E gjitha pra për ta përmbledhur ka bërë që ne të kemi hezituar për ta hedhur këtë hap dhe të duke shtyrë me vonesa, duke gjetur justifikime, duke gjetur pengesa. Nëse do të gjesh pengesa në këtë drejtim ka sa të dua, sepse është një inovacion, është një risi, është një aspekt i ri. Por mbetet fakti pra që neve sot përballemi sot me koston reale, kemi pasur disa raste në fakt që situash na ka shkuar mirë, po e them pak kështu, sepse kemi pasur rreshje, kemi kanë ardhur në momentin më kritik. Por nëse do të vazhdojmë kështu dhe në këtë rast me sa duket do të jetë vështirë, sepse çmimet e energjisë tashmë, kombinimi i tyre, thatësira, temperaturat e ftohta, çmimet e energjisë në bursa bëjnë që ndoshta në këtë rast ne do të paguajmë atë taksën e hezitimit për të përmbushur këto hapa. E kuptoj, dhe kjo është një ndër pikat kryesore, o të paktën një ndër pikat që duhet të sqarohet nga qeveria, nga Ministria Energjetikës sa i përket strategjisë që kanë për sektorin energjetik në vazhdim, sepse e tham me Lorencin që pambarësisht të mbushjes o përmbushjes së nevojave të momentit e daljes nga kriza e momentit, sigurisht që strategjia është një detyrë që duhet përmbushur patjetër për të përballuar ditë të vështira që do vinë. Nëse më lejon të shtoj diçka, neve i kemi të gjitha strategjitë dhe të gjithë planet e veprimit, por ajo që duhet bëjmë është që të ti drejtohemi tregut, sepse në botën e sotme pra nuk mund të punohet dhe jemi i vendi vetëm që me kokë forci po vazhdojmë akoma të bazohemi ke strategjit, tek letrat, tek dokumentet të cilat në finale nuk kanë asnjë lidhje me realitetin. Është vetëm tregu që jep sinjalet dhe nëse ne i referohemi tregut, do të kemi gjithmonë sinjalet më të drejta për të bërë investimet në kohën e durë. E qartë, do të shohim se çfarë do të ndodhë në vazhdim, ndërkohë unë e falenderoj Lorenz Gordanin që bëri këtë analizë të situatës energjetike me mua, një ekspert dhe një njohës shumë i mirë sektorit të energjisë. Valmira Dalipi vazhdon të qëndroj në shesh me KJ. Valmira? Po, je, me redon Meksin. Valmira, më dëgjon? Valmira, më dëgjon? Ende nuk më dëgjon, Valmira. Po gjithsesi, do të kemi një lidhje me protestën, me sheshin, dhe më pas, unë do të kaloj në këndin tjetër të studios, aty ku më presin një pjesë të protestuesve. Ata janë 4 persona, janë 4 persona cilët janë studente, po kështu kanë qënë të arrestuar nga policia. Problematika e arrestimit të protestuesve ka qënë një ndër më të mëdha gjatë këtyre ditve. Ne kemi parë në përmjet pamjeve, pamje apo sjellje të policisë që janë atakuar edhe ligjërisht nga avokatët o nga përfaqësuesit ligjor që i kanë mbrojtur këta të arrestuar në gjatë këtyre ditve, por kjo është pak a shumë pamja e protestës. Kam përshtypjen që tani duhet ta kem lidhjen më të qartë me Valmirën. Valmira, përshëndetje, më dëgjon? Po, Jonida, përshëndetje sërish, të dëgjoj shumë mirë. Jam këtu me avokatër Edon Meksin, i cili ka qënë dhe një nga mbrojtësit e personave që janë shoqëruar nga policia dhe kanë kaluar orë të tëra në komisariat. Redoni ju dëgjon, kështu që mund t'i drejtoheni drejt për drejt. Zotë Meksi, faleminderit që jemi në Euronews në programin sot. Shkurtimisht, më thuaj disa nga shkeljet më flagrante që janë bërë ligjërisht sa i përket arrestimeve që janë bërë gjatë këtyre ditve në protest. Në ratë të parë, një nga akuzat e para që u ngrit ishte marrja pjesë në organizimin dhe pjesëmarrje në protestat e paligjshme. Ky është një nenin fuqizuar nga gjykata kushtetuese, në fakt u hodh poshtë nga gjykata në seancën e parë, sepse në ditën e parë, sepse kishin dy ditë që ndodheshin për nga ditët ndryshme protestave që shkuan në gjykatë të ndaluarit. U hodh poshtë dhe pastaj vazhduan me akuzën tjetër, prishjen e rendit dhe qetësisë publike dhe bllokimin e qarkullimit, pengimin e qarkullimit automobilistik. Në të dyja rastet ne kemi të bëjmë fakt me tubime. Nuk kemi të bëjmë me qëllimi protestuesve, nuk ka qenë bllokimi i rrugës si bllokim rruge.
ka qenë drejt atyre për të treguar, sepse ato që të arrinin qëllimin që ato kishin, do të thonë lirinë e tyre për tubim, ato kanë shfrytzuar duke bllokuar rrugën për të drejtuar qeverisë, dhe jo për të bllokuar rrugën për të bërë dëm njerëzve. Ishte kundrejt qeverisë dhe jo njerëzve. Pra nga ana subjektive, këta qytetar nuk kanë bërë atë shkelje, por thjesht mbase nuk kanë bërë njoftimin e dur që kërkon ligji për tubimet, pra në institucione përkatëse për të mbarë vajtur tubimin, që do të çonte maksimalisht në një gjobitje të tyre asgjë më shumë. E kuptoj. Është përdorur nga prokuroria, siç përdoret gjithmonë, është përdorur nga policia, siç përdoret gjithmonë, dhe nuk është hedhur nga gjykata poshtë, sepse me sa shohim nuk kanë kohë që t'i drejtojmë qeverisë në këtë formë. Zoti Meksi, sa persona janë arrestuar gjatë? Po ta njëjtë gjykata këtë. Sa persona janë arrestuar gjatë këtyre ditëve? 13 ditën e parë në Tiranë. Të shoqëruar janë këtë 200 personat në Tiranë, flasim. 13 ditën e parë të arrestuar, do të thonë që ndejtën 72 orë të arrestuar, 35 ditën e dytë, dhe pasaj ditë të tjerë nuk ka pasur mas arrestime, për mbase ka pasur shoqërime. Ka një kaso protestues që janë në burg? Ka qenë dhe është bërë me qëllimin që të ulin. Jo, nuk ka më, janë liruar. Nuk janë, janë liruar. Se përsa prej tyre janë ngritur akuza penale? O është ngritur procedim? Për 200 prej tyre, thuat. Për 35 janë, do të tani janë me detyrim paraqitje, 35 dhe 13, 28 janë me detyrim paraqitje, të tjerët janë në gjendje të lirë. Por akuza është ngritur kundrejt të gjithëve, 200 persona, pak a shumë. A kuptoj, ju do të vazhdoni ti përfaqësoni ata ligjërisht, edhe kur them ju, nuk e kam fjalën vetëm për ju personalisht, po besoj duhet jeni një grup. Shumica prej atyre që marrin pjesë në protest, po, janë avokat, janë jurist, kështu që me sa kam parë në rrjetet sociale, ju e keni marrë përsipër përfaqësimin e tyre. Normal, kemi marrë përsipër falas, normalisht. Dhe do vazhdojmë të përfaqësojmë përsëri falas, nuk ka problem. Do mundohemi të riorganizojmë se si të bëjnë protestat në vendet e ndryshme kryeministria që ose duan të bëjnë. Ti mësojmë rrugën ligjore që mos kenë më shanse të arrestohen nga policia. Dhe do shohim avash avash se si mund të organizojmë të gjitha këto që mos ketë më asnjëri problem me policinë. Ose në rast kundër duhet policia që të shkelë ligjin drejt për drejt dhe që të mbajnë përgjegjësi për para ligjit. Ne kemi parë disa pamje gjatë momenteve të arrestimeve. Ka pasur persona të dëmtuar. Kemi parë disa pamje gjatë momenteve të arrestimeve. Pamje që janë bërë virale, kanë qarkulluar gjithandej në media, në rrjetet sociale, kryesisht në mediat online. A e ka shkelur policia ligjin në momentin që ka ndaluar një pjesë të këtyre protestuesve? A është e lishme që policia të jetë pa uniforma, pa mjet numër identifikimi etj. I veshur civil, siç kemi parë në disa momente? Nuk është e ligjshme. Në tubime do të jetë se s'bën me fytyrën e pashme, që ti duket vetëm fytyra dhe do të kenë numrin identifikimit. Në rast se vetëm mund të kenë maskat, përsëri numrin identifikimit do ta kenë. Kurse civilët nuk është lejuar fare, sepse civilët mund të përdoren edhe për shkallëzuar protestën. Do të thonë të futen aty për kastile që të krijojnë dhunë dhe të prishë protesta dhe arrestojnë njerëz. Nuk lejohen civilët në protesta, nuk lejohen dhe policët pa numër identifikimi. Keni ngritur ju një çështje për këto? Tak, jo vetëm që kanë qenë aty, por kanë arrestuar dhe njerëz. Do po organizojmë të ngrim çështjet edhe për këto. Mbas për personat ndaluar, sepse ato kanë të drejtën ta ngrim pa dinë. E kuptoj. Ndërkohë unë të falenderoj për ndërhyrjen edhe për shpjegimin. Do shkoj menjëherë në këndin tjetër të studios, aty ku më presin Gentian Tufa, Erion Tufa, Juled Sheu dhe Marin Nikola, janë studentë të cilët kanë qenë të arrestuar, tani janë të liruar, janë në studion time. Përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirëseerdhët në Euronews. Tani unë nuk ju njoh me fytyra dhe me emrat, po le të prezantohemi. Gentiani. Ti je Gentiani, Erioni. Ti Erioni, Juledi edhe Marini. Atëherë, më tregoni pak eksperiencën tua. Ju jeni student të katërt. Jo, përveç meje që i kam mbaruar studimet. Ti ke mbaruar studimet. Atëherë, si u gjendët në protest? Në protest u gjendëm, u njoftuam nëpërmjet rrjeteve sociale dhe e ndjejmë si detyrim civil që të paraqitemi në protest për të kërkuar të drejtat tona, për të kërkuar uljen e çmimit naftës edhe uljen e çmimit të produkteve ushqimore. Si ishin ditët e para të protestës? Ju jeni arrestuar në ditën e dytë. Në ditën e dytë të protestës. Nuk ka patur asnjë problem për ne të paktën, sepse pasi mbaroi protesta, kemi marshuar, domethënë drejt nga rruga nga bulevardi Dëshmorët e Kombit drejt sheshit Skënderbej. Rruga ishte e bllokuar, por policët ishin më të qetë, domethënë nuk na sulmuan.
ne kemi pritur deri sa rruga shtiruar dhe jemi larguar. Ndërsa ditën e dytë, kemi nisur, do me thënë, jemi nisur të shkojmë në shtëpi, ndërkohë që civilët, do me thënë, që ishin të përtej post-blokut policisë, na kanë kapur në trotuar, pasi ne pritëm edhe semaforin për të kaluar rrugën, rruga ishte krejt e liruar, do me thënë, na kanë marrë me forcë, me dhunë, sikur po na rrëmbenin, edhe na kanë arrestuar. Yllet, keni qënë të gjithë një grup, apo në momentet të ndryshme jeni arrestuar? Në momentin e arrestimit, unë, Gentiani dhe Rioni ishim bashkë, me thënë drejten, edhe po bëshëm gati që të largoheshim nga aty për të larguar në përbanesat tonë, vazhdu në punë tonë. Edhe kishim disa persona për parë në grup edhe na thanë, do më thanë, u këthyën nga ne dhe na thanë, daloni pak, në menduam që ka një problem. Na thanë, mos boni skena, vetëm hajdeni me ne. Nuk ishin me uniform apo civil? Ishin civil. As nuk na u prezantuan me emër, thjesht na morën, na futën nëpër makinat policisë. Ju pranuat të shkonit pavarësisht se nuk i identifikoni dot qartë që ata ishin punonjës të policisë? Në fakt punonjësit e policisë ishin përballë, dhe ata po na çonin drejt tyre, kështu që ne kuptonim. Ishin katër vetë që po mbanin secilin prej nesh, domethënë me forcë, duke ushtruar forcë. Mund të themi edhe të dhunshëm, domethënë, edhe nuk është se kishim ndonjë zgjidhje tjetër. E kuptoj. Yllet, çfarë ndodhi më pas? Ne na dërguan te komisariati numër 3. Aty na plotësuan, domethënë filluan të na plotësojnë dokumentat dhe na futën në përqelia që ishin aty. Nga aty mua më kanë kaluar te komisariati numër 4. Nuk na dhanë asnjë shpjegimi pse ndodhi kjo lloj lëvizje. Juan të telefononin familjarët apo dikë. As nuk kemi kontaktuar me familjarët, as nuk domethënë diku nga ora 11:30 mua kanë lejuar me fol me familjarët dhe në atë moment kam kontaktu me to, ju kam thënë që jam të komisaratin numër 4 dhe se nuk dishin, nuk ishin asë lojë informacionit. E dini që ishen protest, familjarët? Jo, nuk e dini. Nuk e dini asë që ishen protest, kështu që normalisht nuk ishen informacion. Marin, kur i arrestuar te? Rrethorës 9:20. 9:20 në ditën e? E dytë. E dytë të protestës. Cilat ishin rrethanat në cilat ti undalove? Pa, mas proteste, kur përshë, njëjt i skenar realisht. Te parkimi të sheshit Skënderbeu, shkum për me marrë makinën, bile, sa po na lajmërun se ishte arrestu Yulledi, unë venosa për me nejtë në Tiranë, nërsta nuk e disha që po duhesha, po venosa për me nejtë. Në momentin që jena këthy, jam këthy, kam pa dy civil, që na janë prezentu, edhe na janë prezentu se janë civile forca të rendit, njeni për ty në ka tregu distiktivin, edhe ma njena kanë thënë që duhet të presim. Kena prit për rrëth 20 minuta, Duhet prisni aty? Aty, po. Pa një vendim qartë, si duket ishin të komuniku me njësit e tjera, apo ku di unë urdhna, nuk e di si qëndrote. Dhe ata po prisnin aty bashkë me ju? Bashkë me ne. Dy veta, në pasta janë bëhë 8 tilë, civil, si duket ishin në nënpresion, apo kishin një loj, droj, rezistenca ka ona jonë. Ne ju bom ditun se nuk dhëtë rezistojmë, se nuk kena për qa me rezistu, nëse mëra pa kanë arë dy policë, dy individ forcave Shqiponia, që na kanë shëqru për të furgoni, ma ne na dërgu në komisariatin nëmër 3. Duhet me thanë se arrestimi ka qenë pak mafios. Duhet me thanë se ka qenë i bezdishëm edhe nuk ka pas asë i loj rezistenza ka ona jonë. Do t'ju pyes më pas për detaje, do t'ju pyes vetëm për arrestimin, do t'ju pyes për prezencën tuaj në protest, për ato kërkesa që ju kanë nxjerrë në këtë protest, besoj jo vetëm në dy ditët e para, po besoj edhe në vazhdim, po ndërkohë dua të shkëputem për pak publicitet, të fitoj pak kohë edhe të prezantoj më pas edhe Elsa Skënder Irakiplari, që është pedagoge, edhe që e njeh shumë mirë problematikën e arrestimit të studentëve në këtë protest. Elsa, të përshëndes. Do të më lejosh vetëm pak minuta një publicitet të shkurtër dhe më pas të kthehemi në studio të vazhdojmë të diskutojmë për problematikën e arrestimit të studentëve, por edhe të protestuesve të tjerë gjatë këtyre ditëve.